Yo ahora ando fuera de cachando que tunga en tal día por Honduras, me trajeten. Yo chica, hay que mar ves, votem ga pjestar te trajeten ga bur. Gjith, as ni mjek në bur, votem ga u tharët me kërë, që kemi pyt dhe shoferat autobuzit që na kanë njoftu, as gjithë tjetër. Vetëm du të themin që jësë qeshë në dhëmë dima parë, të gjithë thonin që personin Isa Koni që ishte viktima me ka qenë i shtrirë dhe i pulson të akoma dhe kanë thirrë mbi gjysëm more një orë njerëzit, infermier, doktor nuk ka pas asë një mbërë. Me fjallë, gjithë shka ka ndodhe duka i, duke dhonë fundi e dhe aty. Nuk në mënyrë tjetër, ai në ndim, jo, kanë kërkuar? Jo, asë një, nuk ka pas asë një infermier. Kështu që edhe ne jemi të manit. Ka i qeni smur me herë, ka pati problemet shëndetësore? Ai ka kërku ndim, sepse mund këtë pas dhe shumë fluks ose diçka i është marë fryme ose në gjotë, se dim. Por që vetëm ka i shdim, gjëtë tjetër. Juve qëfar do bu, nësë do vionit? Ne do fillojme me procedurat, në qofë se nuk bëhet asë gjën nga pala, nuk e dim, do fillojme më te. Do vazhdojmë, do bëri denoncim? Denoncim nga gjitha anë. Do me gjyqje, me kompani, me tragedin, me çdo gjë.